largjatësi ati zoti Rama, kur është mbledhje me grupin parlamentar, nëse na jeni flet paragohet. Dhe flet ça nuk duhet thon, sepse nuk i tregohet publikut gjithçka. Lutem shumë, eh, disa gjëra janë më dhe si kanë thënë ata, brekte pa lame lahen shtëpi, nuk ndërën tel. Atje do çemi live, sot jemi live, ja shiri kryeministrin. Jemi live! Ma nuk e mbledhim Komision Ekonomisë fare. O, bashkim, nuk, fare, bashkim, nuk është e nevojt... Ja, bashkim, nuk është e nevojt me krep një sjerim, është me krep një sjerim, është me krep një sjerim. Ma nuk e mbledhim Komision Ekonomisë fare. Jemi live! O, bashkim, bashkim, nuk është e nevojt... Ja, bashkim, nuk është e nevojt me krep një sjerim, është me krep një sjerim, është me krep një sjerim. Ma nuk e mbledhim...